Në Harkov, qytet në pjesën lindore të Ukrainës, protestuesit proruse kanë betur në ndërtesën rajonale qeveritare që e kanë okupuar dje. Zyrtarët e lokal thanë se ata po zhvillojnë negociata me aktivistët, disa prej të cilve po protestonin në jashtë ndërtesës. Aktivistët prorus në qytetet e Donjetsk dhe Luhansk në Ukrainë, po ashtu I kanë okupuar ndërtesat qeveritare. Në kryeqytetin Kishinjev të Moldavisë, aktivistët antirus kanë marshuar para ambasadës Rusisë. Demonstruesit kanë brohoritur kjo nuk është krime dhe kanë tërhequr vërejtjen kundër inkursionit të ngjashëm të Rusisë në vendet e tjera në rajon. Njëherësh, një grup I demonstruesve pro-rus e kanë mbajtur një tubim rival në ballë të ambasadës. Rusia! Moldova! Rusia! Në Kirgjizi, presidenti Almazbek Atambaev ka marrë pjesë në një ceremoni përkujtimore për viktimat e goditjes së kundër protestuesve antiqeveri në 7 prill të vitit të 2010. Atambaev dhe zyrtarët e tjerë vendosën lule afër ndërtesës së parlamentit dhe në kompleksin jashtë të kryeqytetit Bishkek, ku gjenden varret e 90 viktimave. Para 4 vitesh protestat masive quan në përmbysje të presidentit të atëhershëm Kurmanbek Bakijev, I cili iku në Bielorusi. Në Peshawar, qytet në pjesën veri perëndimore të Pakistanit, gazetarët kanë protestuar kundër sulmit me bombën ndaj shtëpisë reporterit të televizionit Jamshed Bagwam. Gazetari Bagwam ka shpëtuar I paprekur. Gazetarët kanë kërkuar nga qeveria që të bëjë më tepër për mbrojtjen e tyre nga sulmet e militantëve. Në kryeqytetin Kabul të Afganistanit, Komisioni për Ankesa Zgjedhore e ka mbajtur një dëgjim publik për parregullësit gjatë të zgjedhjeve presidenciale të mbajtura më 5 të këtij muaji. Komisioni tha se po zhvillon të hetime për akuza për mashtrim dhe pretendime se nuk ka pasur flet votime të mjaftueshme në disa rrethe. Zyrtarët kanë premtuar të përgjigjen të gjitha ankesave brenda një muaji. Dham Vidolajmet e Radios Evropa e Lirë.